fare ndodhi me Donald Trump në mendimin tënd, pra si e pe atë që ndodhi atentatin, të gjitha ato që cilësuan edhe si teori konspirative në lidhje me Trumpin që deri diku një pjesë amerikanëve thonë që mund ta ketë stisur edhe vetë për të bërë më simpatik në sytë e njerëzve. Po këto janë ngjarje që sigurisht përvetëse tragjike në aspektin politik do përdoren. Fatkeqësisht përdoren edhe për këtë rrymën e konspiracioneve që në ditët e rrjeteve sociale nuk ke si ndal dot. E vërteta është që për atentatin që ndodhi ka dy konspiracione të mëdha ekstreme. E majta pretendon që ai e ka bërë vetë, ka inskenuar, ka pasur një skenar të paracaktuar sepse donte që të dilte ashtu si siç doli në fakt pra martiri i demokracisë. E djathta thot që është, pra e djathta ekstreme thot që është Biden sepse nuk ka mënyrë tjetër për ta ndalur. Mirë po, le të themi që konspiracioni fillon aty ku mbaron logjika apo aty ku mbaron analiza politike. E vërteta është që të gjithë liderët politik amerikan që nga vetë dy kandidatët për president, pra ish presidenti Trump dhe presidenti aktual Biden, po ashtu edhe figurat më të larta, pra Bernie Sanders nga njëra anë, apo Marco Rubio të tjerë nga republikanët, nuk kanë folur në asnjë moment për konspiracion, pra askush nuk flet për konspiracion, të gjithë kuptojnë që ka pasur një situatë të tillë të një personi të ashtu quajtur Lone Wolf, pra një ujk i vetmuar i cili nuk ishte, në qëse mund të marim për dikotomi një grup i strukturuar, pra i cili kishte një plan, një komplot për ta vrarë. Por ai ishte një person i cili, sikurse raportuan dhe mediat, kishte paraprakisht kishte bërë deklarata në rrjetet e veta sociale që urrente Trumpin edhe atë që po ndodhte, kështu që në gjithë këtë re të misinformimit apo të keq informimit, konspiracioni duhet lihet me një anë. Ajo që duhet kuptuar është që pati një atentat, presidenti Trump ja doli, sigurisht thuajse si një skenar filmi hollywoodian, ai ngriti dorën në shenjë ngadhënimi, pra që luftojmë. Ja dola edhe u rikthye me veshin e fashuar sikurse thatë ju për të bërë një përshëndetje në konvent, por fjalimin e plot edhe të vërtet të pranimit të nominimit do ta mbaj po në ditën e tretë kur mbyllet konventa. Kështu që deri më tani le të themi duhen përjashtuar teoritë e konspiracionit, por duhet mbajtur parasysh fakti që ka një efekt politik të rëndësishëm ajo që ndodhi me atentatin. Tashmë janë të gjithë të solidarizuar me Trump, edhe vetë presidenti Biden tha që ka bërë një mea culpa në fakt në një intervistë që ka patur mbrëm, duke thënë që kur thash ta kemi Donald Trumpin në shënjestër, pikërisht. Nuk e mendova në shënjestrën e një arme, por në shënjestër të jemi të fokusuar tek ai dhe ajo çfarë po bën në fushat në këtë sens. Është e çuditshme se u detyrua të shfaqsohet. Këto nuk janë nga ato gafa që mund t'i lejohen moshës. Ai gjithashtu tha ballots not bullets, pra vota dhe jo plumba në anglisht. Por për mua kjo është e çuditshme sepse duket sikur të dyja këto janë alternativa për ta ndalur Trumpin, po hajde se ne po zgjedhim votat, kur në fakt duhet kishte një dënim shumë të ashpër edhe pa ekuivok për sa i takon faktit që nuk ka kuptim apo faktin është e papranueshme që të përdoret dhuna për të ndalur politikën. Në këtë kuptim, Trump është ai i cili me heshtjen vetëm se fiton, me staturën që ka treguar, me atë që ndodhi dhe pas asaj që ndodhi vetëm se fiton, dhe duket sikur pavarësisht se ende nuk kanë ardhur sondazhet e fundit në kuptimin e çfarë ndodhi dhe si ka fill pas atentatit, çfarë ndodhi dhe si ka ndryshuar favorabiliteti pro apo kundër Trumpit, pritet që ai të ketë një rritje të lartë në sondazhe, pra dhe ata që deri në thonjë se kishin me dy mendje që të votonin, sot janë me Trump, sepse e kanë si gest për të treguar që është e papranueshme kjo që ndodhi.